Test. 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 I lutem veç edhe një plotësim. Propozimet ju kisha lutur që të jenë sa më të shkurtra, lidhur me çështjen konkrete që do të propozoni, po që ndërlidhet edhe me çështjen që ju thira më parë, sepse nuk jemi në një situatë kur është aprovuar rendi ditë dhe diskutimi për pikat rendi ditës. Andaj sa më shkurt që bëni propozim, aq më si themi ma përmbyllëse do të jetë situata rreth propozimeve. Faleminderit shumë. Kryesuesi në vlerësoj sa kam nevojë. Ne kemi pas takime paraprake, po s'kemi mujt më të akordu, prandaj edhe kemi ardhur në situatë ku kam nevojë me sqaru atë sa e vlerësoj të nevojshme. Atëherë, të nderuar përfaqësues shoqërisë civile, partner ndërkombëtar të Këshillit, të nderuar kolegë dhe ju pjesëmarrës tjerë. Kam besuar që përbërja e re e Këshillit do të reflektojë që SPOK-u të mos përsëris gabimet e njëjta që ka bërë përbërja paraprake, por si duket në mesin tonë kohën dhe antarë që ndjekin logjikën dhe mendsinë e njëjtë se ajo që shkaj. Nga data 8 janar 2026 kam shkruar një email dhe kam kërkuar dhe përkrojën e kolegëve tjerë dhe për cilën e kam pas përkrojën nga kolegu Arjan dhe Dardan që të ftohet takimi dhe të caktohet rendi ditës me këtë rend dite. Certifikimi i kandidatës fituese zgjedhjet e mbajtura me 9 nëntor 2025, zonja Elza Bajrami dhe pika 2 që kam propozuar e që është shkon edhe me t'jujën është miratimi rregullor për zgjedhjen e kryesuesit dhe zaventës kryesuesit Këshillit Prokurorit të Kosovës. Para se të arshyetoj propozimin për rendite, ju ushtrues detyre keni bërë 2 shkelje sa i përket aspektit procedural. E para, edhe pse u dakorduam natje me thirr takimin për sot, është dashur të quhet takim i jashtëzakonshëm se kështu quhet. SPOK-u, kur e keni thirr takimin, me quajt takimi i jashtëzakonshëm. Kurse shkelja e dytë është e keni quajtur takimi i parë. Tani me lejeni t'ju argumentoj pse nuk është takimi i parë. Unë në dorë e kam agjendën e takimit të 119 të Këshillit Prokurorit të Kosovës, i datës 14 janar, kur Këshilli kishte kaluar nga përbërja 9 antarësh në përbërje prej 13 antar. Do thotë ka pas vazhdimsi. Po ashtu kam agjendën e takimit 193 të Këshillit Prokurorit, i datës 18 janar 2021, ku në agjendë kishte edhe një proces verbal nga përbërja paraprake për të miratuar nga një përbërje tjetër. Prandaj, Këshilli nuk ka fillu me ju, as me ne, Këshilli është vazhdimsi, thjesht po kalon një proces të reformës, me një përbërje ku 4 nga ne këtu janë antarë të zgjedhur me një ligj tjetër, por sot jemi vazhdimsi e një përbërje të re. Andaj, me lejeni t'ju korrektoj gabimet procedurale përmbajtësore për proces verbal, për çka kërkoj edhe mbështetjen e antarëve të Këshillit. Ky është takimi i 284 i jashtëzakonshëm i Këshillit dhe po vazhdoj me propozimin për rendin e ditës. Nga 8 janari jemi duke u takuar formalisht, por nuk kemi arritur kompromis dhe 3 antarë të Këshillit kemi propozuar me shkrim rendin e ditës për çka sot nuk figuron në rendite. Me këto veprime, ju kryesues i këtij takimi, po tregoni që jeni paksa pengues i reformës, po e te kaloni autorizimet tuaja dhe keni detyrim me bon funksional Këshillin dhe ju me i pengu propozimet antarëve të Këshillit kur ato kanë një shumicë. Tani, me 1 nëntor 2025, në organizimin e ushtruesit e tyres kër prokurorit shtetit, Besim Kelmendi, me një proces transparent, ku secila vot është lexuar live para kamerave, përbërja paraprake ishte penguese e certifikimit deri në mosën
sa guxuan të prodhojnë një vendim të kundërligjshëm me datën 20 nëntor. Që nga data 20 nëntor e tutje, vendimet e kundërligjshëm në Këshill u bën standard në vend që të ishte një rast i izoluar. Prandaj, i nderuar ushtrues detyre i prokurorit shtetit, po ju lexoj nenin 11 ligjit bazik për Këshillin Prokuror. Kryesuesi i Këshillit ka këto autorizime, ndër tjera, kryeson të gjitha takimet e Këshillit, miraton ranin e ditës dhe pikave që do t'i dërgohen Këshillit për konsiderim dhe vendim. Pra, në njërën anë, na thonit, unë kam obligim veç procedural, kurse në anën tjetër, po sillesh si autoritet absolut duke e blloku Këshillin me pikat që pikrisht shkojnë me certifikim. Me qasjen tuaj, Këshilli rrezikon me humba fate ligjore, sepse shumë zarfe të mbyllura që po vinë në adresë të Këshillit, sekretariati nuk po na ofron qasje me njoftu anëtar të tjerë të Këshillit. Për çka jo dini që në ato zarfe mund të ketë përgjigjen pa di, mund të ketë afatet e humbura, kur humbin afatet, dihen cilat janë pasojat. Në takimin e Këshillit me datën 13 nëntor, kur është refuzuar ankesa e Merita Gogës, u shpërfaqen haptas tendenca për të minuar transparencën, saqë shkuan aq larg sa Iran pishman se rregulloria nuk është hartuar mirë, edhe pse e njëjta kishte 9 vota të anëtarëve të Këshillit. Tutje, Merita Goga kishte vazhduar me ankesën e Gjykatës Supreme, ku gjykata me aktvendimin e saj OA 123/25 kishte hudh si të pa lejuar ankesën e kandidatës e paraqitur kundër vendimit të Këshillit datës 13 nëntor 2025. Është shumë interesant në arsyetuimin e Gjykatës Supreme, ku sqaron procedurën e zgjedhjes së anëtarit të Këshillit dhe jep arsyet për refuzimin e ankesës, ndër tjera gjykata thekson: kandidatët kanë të drejtë të paraqesin ankesë për shkeljet procedurale prej afatit 72 orëve pranë Këshillit, pas njoftimit me rezultatin. Pas shqyrtimit të ankesave, Këshilli brenda 7 ditëve shpall dhe certifikon rezultatin zgjedhor. Ndërsa, siç e rrjedhet nga shkresat e lëndës, kështu edhe ka ndodhur në rastin konkret. Kurse Këshilli me datën 1 dhjetor 2025, me 5 vota kundër, pra pa quorum, ka konstatuar se nuk miratohet raporti i Komisionit Zgjedhor. Me datën 16 dhjetor 2025, Gjykata Supreme në gjykimin e saj OA 124/25 ka anuluar vendimin e Këshillit dhe ka konstatuar se përveç tjerash, mbajtja e takimeve me votat e 5 anëtarëve pa bazë ligjore, klapa quorumi i konstituar në faqe 5 të atë gjykimi, nuk është ligjore. Kandidatja fituese ka ushtruar pa di kundër këtij vendimi dhe gjykata ka vendosur mos të sigurisë, për mos me leju Këshillin me vazhdu me një proces tjetër. Përpjekja që duke u thirrë në mos sigurisë, mos me certifiku rezultatin, është pa sens, i pa kuptim, sepse kandidatja fituese edhe me email, ku për herë të dytë nga Këshilli ka kërkuar të certifikojë rezultatin, ku ndër tjera ka theksuar: sa i përket mosës së sigurisë të caktuar në gjykata themelore në Prishtinë, theksoi se ajo nuk pengon në asnjë mënyrë caktimin e mbledhjes së Këshillit dhe certifikimin tim, pasi mosa ndalon vetëm hapjen e një procesi të ri zgjedhor e jo kryen e certifikimit që është akt formal. Në faqe 4 të aktgjykimit, gjykata konstaton po ashtu: në këtë drejtim thot gjykata gjeti se vendimi i kontestuar i datës 1 dhjetor përdhën efekte juridike të menjëhershme, pasi i mohon paditësës ushtrimin e mandatit të fituar nëpërmjet një procesi zgjedhor të përfunduar. Zoti Qalaj, përbërja kaluar mjaftueshëm e ka dëmtuar një proces të vlerësuar dhe të njohur larg nga shoqëria civile dhe partnerët ndërkombëtar. Kandidatës Bajrami, ajo përbërje i ka mohuar një të drejtë, të cilën kolegët e saj, 74 prokurorë të shtetit, ja kanë dhënë votin e tyre. Përderisa Këshilli ende nuk ka marrë një vendim formal ligjor në lidhje me certifikimin e saj, përderisa gjykata administrative është duke trajtuar këtë çështje, ju dëni të filloni procesin e zgjedhjes kryesuesit, duke ja pamundsuar pjesëmarrjen në këtë proces zonjës Bajrami, e cila ka fituar të drejtën për të qenë anëtare e Këshillit. Nuk është as ligjore e as etike
që kjo përbërje të vazhdoj me mendësinë e përbërjes së kaluar, që prokurorin i cili ka fituar për krojën e 74 prokurorëve po vazhdoni ta mboni peng, tani t'ja pamundësoni të drejtën eventuale për të zgjedh apo për të zgjedhur. Zonja Elza Bajrami është zgjedhur me 74 vota dhe përfaqëson nivelin themelor. Dhe ju me këto veprime po çoni sinjal se jeni kundër vullnetit të kolegëve tuaj. Në këtë sallë, ku jemi këtu, e kemi edhe betimin e prokurorit atje, mirë është që është vendos, sepse po shihet që dikush ka nevojë me lexu pak më shpesh. Meqense Këshilli nuk ka nxjerrë një akt formal, ligjor, vendimars për certifikim, konsideroj se është e domosdoshme që ky veprim të ndërmerret pa vonesë, sepse cënon në rënd ligjshmërinë e Këshillit dhe fillimin e ushtrimit të mandatit të anëtarës së zgjedhur. Pse certifikimi është akt formal? Proceset institucionale udhëhiqen vetëm nga ligji, nga standardet kushtetuese dhe asnjë interpretim subjektiv nuk të mund ta zëvendësoj këtë. Ligji numër 08-249/98 e ka përcaktuar qartë. Trupa elektorale në këtë rast niveli themelor i Prishtinës është autoriteti që zgjedh, jo Këshilli. Këshilli vetëm administron procesin, shërton ankesat dhe ka detyrim ligjor ta certifikojë rezultatin brenda 7 ditësh, për çka nuk ka ndodhur. Ky parim nuk është vetëm ligjor, është kushtetues i rikonfirmuar nga vetë gjykata kushtetuese. Ligji parashat dy elemente kyçe që ne duhet mi pas parasysh. E para, 72 orë për ankesa, 7 ditë për ta certifikuar. Në mungesë të shkeljeve serioze ligjore, certifikimi është akt formal, jo vendim diskrecional. Se nuk ka pas shkelje, e argumentohem i bazën e vendimit të gjykatës supreme. Kjo bën të qartë se KPK nuk mund të vënoj, bllokoj apo kurrëzoj certifikimin kur nuk ka shkelje të konstatuara. Certifikimi është detyrë, jo zgjedhje. Vullneti i trupës elektorale është normë kushtetuese dhe i pa prekshëm, sepse ligji për KPK përcakton kandidati që merr më së shumti vota fiton të drejtën për të zgjedhur. Ky është parimi mbrojtur në nivel të kushtetutës. Vullneti i trupës elektorale nuk mund të zëvendësohet nga vendimarrja e një organi administrativ apo kolegjial. Ky është standard kushtetues që vlen për çdo proces zgjedhor. Vullneti votuesve është i shenjtë dhe i pakontestueshëm. Tani po e përfundoj. Nuk jemi në fazën apo në aspektin procedural të diskutimit të një çështje. Ju lutem, përmbledhni propozimin tuaj në mënyrë që ta konstatoj në proces verbal çka kërkoni. Propozimi ka mbështetjen e tre anëtarëve të Këshillit të nderuar kryesues dhe ju kohën që po e konsideroni shumë të vlefshme, është dashur me konsumu deri me datën sot jemi me 20 dhe mos me bën kësi gabime çfarë sot po i shohim. Prandaj, më lëni të vazhdoj. Paragrafi 15 dhe 16 i ligjit janë të ndërlidhura me njëri tjetrin dhe se paragrafi 16 jam të arsyetu pse certifikimi është akt formal, i që cilën ju e keni refuzu me shtinën rendite. Prandaj jam në rendite. Propozimin e konstatojmë, më pastaj nëse propozimin jam duke arsyetu. Atëherë diskutojmë. Këshilli nuk mund të shmangë zbatimin e paragrafit 15 në rast se nuk janë konstatuar shkelje ligjore. Shkelje ligjore se në konstatuar në asnjë proces që i përmenda më herët. Është obligimi i Këshillit që të bëjë zbatimin e paragrafit 15, përndryshe shmangja nga paragrafi 15 në kuptim të certifikimit është bllokim i punës së Këshillit dhe zbartim arbitrar e material. Zbatimi arbitrar i ligjit në këtë rast nënkupton moshkryen e funksioneve të anëtarëve të Këshillit në pajtim me ligjin. Kjo nënkupton se anëtarët e KPK-s nuk certifikojnë rezultatet, atëherë janë duke vepruar në kundërshtim me ligjin. KPK-ja nuk ka alternativë, pra nuk mund të revozojë certifikimin e as nuk mund të shtyjë atë kur komisioni zgjedhor ka konstatuar se zgjedhjet kanë qenë në rregull. Po du m'ja marr një rast nga gjykata kushtetuese për të argumentuar këtë që përmenda deri tash. Është rasti KN 207/19, ku në paragrafet 219 dhe 235 gjykata thekson. Gjykata rikujton që veçanërisht në rastet kur ndryshohet një vendim e një shkallë më të ulët, gjykata ndryshon vendimorën paraprake e ka për obligim që të ofrojë një vendim mjaftueshëm të arsyetuar.
ashtu që vendimorja e saj të mos shndërrohet në vendimorje arbitrare, por të jetë e bazuar në argumente bindëse, arsyetime përkohëse që mbështesin përfundimet e arritura. Paragrafi tjetër thotë: gjykata konstaton se Gjykata Supreme nuk ka ofruar arsyetim të mjaftueshëm ligjor e kushtetues dhe se vendimorja në rronat e rastit konkret ishte arbitrare për rrjedhoi ka cënu të drejtat nga aneni 45 i Kushtetutës dhe aneni 3 protokollit për drejtat e njeriut. Edhe pse Këshilli nuk është gjykat, në rastin konkret, duhet theksuar se i ka atributet e organit certifikues, që merr vendim përfundimtar për rezultatin dhe mbylljen e procesit zgjedhor. Në të kundërtën, cënën të drejtat që vërojnë nga aneni 45. Dhe në krejt në fund, standardet e OSBE-s dhe të dirit dhe Komisionit Venecias sa i përket certifikimit konstatojnë: organet që administrojnë zgjedhjet të mos devijojnë nga procedurat e parashikuara me ligj, të mos ushtrojnë diskrecion të pa autorizuar dhe të përmbyllin procesin me certifikim formal. OSBE-ja dhe diri në një raport për Kosovën thotë certifikimi është elementi domosdoshëm që garanton integritetin e procesit dhe nuk mund të bllokohet pa bazë të qartë ligjore. Prandaj, me paraqitjen e njoftimit të raportit të Komisionit Zgjedhor, shpallet dhe certifikohet rezultati. Krejt në fund, po rikujtoj një emailën që e ka thënë kandidatja fituese Elza Bajrami, ka thënë kështu: mos veprimi juaj në përputhje me ligjin përbën shkelje ligjore e cila do të më detyroj të ndërmarr veprime tjera ligjore përfshirë dhe domenin penal. Prandaj, kryesuesi i këtij takimi propozoi që të përfshihet në randite kjo pikë, të certifikohet rezultati zgjedhor dhe të ftohet kandidatja të jap betimin. Faleminderit të nderuar anëtar i Këshillit. Për proces verbal konstatoj propozimin e anëtarit të Këshillit, zotit Visar Krasniqi, që në pikë e parë e rendit të ditës të futet certifikimi i kandidatës zonjës Elsa Bajrami. Ashtë kështu propozimi për mbledhjes? Faleminderit. Para se të kalojmë t'ju jap fjalën tjerëve, jam i detyruar në cilësinë e udhëhecit të mbledhjes të jap një përgjigje të shkurtër sqaruese. Renditja e pikave të rendit të ditës nuk është çështje preference, por çështje natyre procedurale. Kjo mbledhje ka karakter konstituiv dhe funksionalizues. Për këtë arsye, pikat që lidhen me krijimin e parakushteve institucionale, miratimi i rregullorës dhe minicimi i procedurës për zgjedhjen e organeve udhëheqëse trajtohen të parat. Çështja e certifikimit që ju e propozoni nuk lidhet me funksionalizimin fillestar të Këshillit dhe është objekt rrethonash procedurale dhe gjyqësore aktive. Për këtë arsye, ajo nuk mund të vendoset si pikë e parë e rendit të ditës. Ky është vlerësim procedural, institucional dhe jo vlerësim politik apo personal. Kjo është përgjigjja e shkurtër. Urdhëroni, nëse është propozimi i njëjtë anëtar të nderuar të Këshillit, vetëm ta konstatojmë që keni, sepse mendoj që diskutimi për një çështje më lejoni të veproj mbi bazat e asaj për çka ligji ka përcaktuar dhe për cilën jam thirrur në këtë mbledhje. Urdhëroni, zoti Arjan. Faleminderit, i nderuar ushtrues zotëre, prokurorit të shtetit, njëherët edhe kryesuesi i këtij takimi, të nderuar anëtar, të nderuar të pranishëm, të nderuar media. Pajtohem në tërësi me deklarimin e kolegut ton Visar Krasniqi që sapo i theksoi, besoj se njëjti ka dhënë arsye edhe të mjaftueshme për propozimin e tij, i cili natyrisht unë e kam përkrahur edhe me email zyrtar. Prandaj në këtë çështje nuk do t'i shtoj as edhe një gjë. Ajo çka unë sot e pash nga fjalimi juaj fillestar në këtë çështje, thatë që po ashtu ju keni një opinion ligjor. Unë, si antar i Këshillit Prokurorial, nuk e di për kolegët e mi, këta mund të deklarohen secili për veten e tij,
por për hir të opinionit publik, unë nuk jam I pajisur me një opinion të tillë ligjor, nuk e kam pranë vetes, prandaj nuk di se për çfarë opinioni bëhet fjalë, po nëse ka një opinion të tillë, do të ishte mirë që ti të na pajis neve me atë opinion, sepse ne nuk e dim. Ne kemi marrë takim pa këtë opinion, ta dim se çka përmban ai opinion, kush e ka lëshuar atë opinion. Ndërsa derisa ne ta sigurojmë një kopje të opinionit që ju I referoni, sepse keni parasysh, ne nuk mund të diskutojmë ose të vendosim mbi bazën e një opinioni që anëtarët e Këshillit nuk e kanë para vetes. E derisa të pajisemi me këtë opinion, unë kam 2 pyetje për ju. Ka kush keni marrë autorizimin për sigurimin e këtij opinioni, sepse kjo çështje në Këshill asnjëherë nuk është diskutuar, dhe pse neve ky opinion ligjor nuk na ka ardhur zyrtarisht përmes arkivit, ashtu siç na ka ardhur gjithmonë para çdo takimi, po flas për përvojën time 3 vjeçare në këtë Këshill, gjithmonë çështjet që janë diskutuar në Këshill dhe që ju kemi referu si të tilla kanë ardhur paraprakisht me vetë ftesën që është siguruar. Prandaj kisha këto 2 pyetje për ju derisa të na sigurohet një kopje e opinionit fjalë, për cilën pasi ta lexoj do t'jap mendimin tim. Faleminderit. Faleminderit qofshin nderuar. Lidhur me pyetjet tuaja, I nderuar anëtari Këshillit, për çështjet e organizimit të mbledhjes dhe për çështjet e udhëheqjes së mbledhjes në cilësinë e ushtruesit të detyrës së prokurorit të shtetit, vetë kam kërkuar me autorizim, si themi, vetanak, që kërkoj një opinion në mënyrë që tjetë një aspekt teknik, si që thashë edhe më herët, opinioni nuk është detyrues, po është këshillues, dhe opinioni që e kam siguruar me kërkesën time, me parashtrimin e pyetjeve, zyrës apo departamentit për çështje ligjore, do të jetë pjesë e dosjes së kësaj mbledhje. Opinioni do të ndihmojë në mbarvajtjen dhe udhëheqjen e mbledhjes. Ai nuk ka karakter detyrues, por vetëm këshilldhënës. Ka sa I përket kësaj, desh të më shtuaj diçka? Nuk jepet për publikun se është pjesë e dosjes. Jo për publikun, për anëtarët. Për anëtarët, mund t'ja shpërndoj më vonë, por opinioni mbetet pjesë e dosjes. Kaq. Unë nga ajo që kuptoj, si jurist nuk ka autorizim vetanak. Gjithmonë është dikush, është autorizim dhënësi dhe autorizim marrësi. Po. Prandaj në çështjen e rastin konkret ju lutem veç ta përfundoj argumentin. Se do të kuptosh po shton mikrofon. Mundesh me ndaj. Ç'është? Faleminderit edhe juve. Në kuptimin juridik ka autorizim dhënës dhe autorizim marrës. Nuk ka autorizim vetanak, veç ju kujtoj, ndërsa në rastin konkret nëse duhet një dokument I tillë, si I tillë do të duhet të diskutojë në Këshill dhe pastaj Këshilli të vendosë nëse do të kërkohet një opinion I tillë ligjor nga kush dhe për çka. Po flas nga praktika ime 3 vjeçare që kam pas deri këtu. Prandaj, edhe nëse ju e keni kërkuar me vetë iniciativë, nëse muj me qujt ashtu tani, që t'ju përmirësoj sepse nuk ka autorizim vetanak, atëherë është dash një opinion I tillë të na servohet neve me rastin e ftesës që është bërë dje, sepse edhe unë akoma kam pa qartë, është takim I rregullt apo jashtëzakonshëm, sepse nuk e ka, do të thotë, një titull të tillë asnjërin. Prandaj unë kisha dash një opinion të tillë që ta kem, sepse si anëtar I Këshillit nuk mund të flas për një dokument imagjinar. Për mua është akoma imagjinar, nuk e kam pa, nuk e di çfarë përmban. Pandej. Do të autorizoj sekretariatin që t'i shpërndahet anëtarëve të Këshillit prokurorial opinionit cilin e kam siguruar me vetë iniciativë, faleminderit I nderuar. Dhe mendova në atë që mos po mendoni që Këshilli është dashur më autorizu me marrë një opinion. Jo. Për qëllimet e udhëheqjes së mbledhjes kam pas autorizimin me kërku drejt për drejt opinionin në mënyrë që të kem një aspekt teknik, udhëzues, juridik lidhur me mbarvajtjen e kësaj mbledhje. Sa I përket thirrjes së mbledhjes. Ju jeni dëshmitar që një ditë përpara kemi mbajtur një takim jo formal në të cilin u dakorduam që të gjithë. Që të caktojmë takimin e Këshillit dhe mbas të dakordancës dhe përputhjes mendoj që ka përmbush kriterin që takimi të thirrët në orën, në datën e caktuar pa e shtu atributin jashtëzakonshëm. Është dakordanca e të gjithë anëtarëve të Këshillit. Andaj, nëse e shihni si problem teknik,
kjo mund të përmirësohet. Mirë, por dakordonca juve ka qenë e gjitha që takimi të mbahet sot. Unë kam respektu këtë dakordoncë, këtë përputhje dhe kam thirrur takimin e sotëm, cilin jemi aktualisht duke e mbajtur. Nderuar anëtar, a keni ndonjë propozim konkret? A vetëm po e Propozimi ishte i kolegut Visar, unë e mbështes një propozim të tillë dhe kërkoj që edhe ai propozim të thotë kur të vijë radha që të vendoset të hedhet si tillë për të votuar. Faleminderit. Për proces verbalin, konstatoj, antari i Këshillit Prokurorial të Kosovës, zoti Arjan Gashi, e përkrah propozimin e mëparshëm të antarit të Këshillit Prokurorial të Kosovës, zotit Visar Krasniqi, në të njëjtën temë. Faleminderit. A ka dikush tjetër? Po, urdhëni. Faleminderit. Përshëndetje nderuar ushtrues të tyre kryeprokurorit, të nderuar antar të Këshillit Prokurorial, nderuar drejtori i sekretariatit, të nderuar media. Fillimisht ndjej keqardhje për protagonizmin e këtij takimi. Megjithatë, ajo që ne kemi dërguar në email nuk ka pas karakter të nivelit diskrecional, por ka pas karakter të natyrës detyruese për shkak ne kemi votuar 3 antar. Duke qëndruar bashk propozimit të kolegut Visar, natyrisht që mbështes ashtu siç e kam mbështetur edhe në emailën paraproke, do të shtoj 3 fjalë lidhur me çështjen e opinionit ligjor për të cilin ju i referoni. Përderisa themi opinion ligjor, ai duhet mbështetet me karakter ose me procedurë ligjore për sigurimin e tij. Natyrisht në rrethona të tjera ju mund ta përdorni për veti, po të mos e shfaqni këtu tek ne nëse ai është marrë në rrugë zyrtare, në rrugët për cilat këtu do duhet të paraqiten. Në të kundërt, një opinion i karakterit të tillë nuk mund të shërbejë si pengesë për vazhdimin e punës të institucionit shumë të rëndësishme kësaj kategorie kushtetuese, por vetëm do ta shpërfaqë një mungesë vizionit ose një aktrim të atij opinionit të punuar tashmë nën apo mbi tavolina, gjë për cilën unë nuk jam në dieni, megjithatë është përmend ajo edhe më parë. Lidhur me dakordoncën tonë për këtë takim, nuk ka qenë vetëm dakordoncë, por ka qenë edhe kërkesa jonë madje, megjithatë për shkak të karakterit procedural unë do t'ia shtoj këtij takimi, do ta titulloja si mbledhje jashtëzakonshme në mënyrë që të mos lehet hapësirë pastaj kjo çështje të diskutuar. Nderuar ushtrues të tyre kryeprokurorit të shtetit, unë bëj pjesë edhe nga Këshilli i kaluar. Unë bëj pjesë edhe në takimet në të cilat në mënyrë demonstrative kam dalë nga ky këshill, jo për shkak të qëndrimeve të mia, por për shkak të parimeve. Kërkoj edhe një herë nga ju dhe nga të gjithë ne, mos t'i pajisim parimet tona me qëndrime të cilat bien ndesh me ato që e tha dhe kolegu Visar, me betimin të cilin edhe ne edhe ju e kemi dhënë dhe që ndryshon në thelb. Prandaj qëndroj fuqishëm dhe natyrisht që lidhet edhe me ato që ju keni thonë dhe mendoj që ky këshill vendose edhe me vota madje dhe unë e vlerësoj edhe mendimin ndryshe brenda këtij këshilli, sepse diversiteti është përcjell për më shumë se 2 vite tashmë bëjnë këtë këshill, po konsideroj që qëndrimet tona të respektohen. Faleminderit shumë. Faleminderit të nderuar. Lidhur me propozimin Lidhur me propozimin unë e kam dhënë edhe në formë elektronike, por do të deklaroj edhe në formë të votës. Për proces verbal, konstatojmë që antari i Këshillit Prokurorial, zoti Dardan Vunici, përkrah propozimin e antarit të Këshillit, zoti Visar Krasniqi. Bukur. Ka dikush tjetër në mënyrë që ta përmbyllim këtë fazë, këtë pjesë të propozimeve në fakt. Po, faleminderit ushtrues të tyre i kryeprokurorit, nderuar kolegë antar, nderuar publik, media dhe të gjithë pranishëm. E kundërshtoj tërësi propozimin e kolegut Visar Krasniqi që në takimin inaugurues apo të parë të Këshillit që ka për qëllim ceremonial në krijimin e kushteve për zgjedhjen e strukturës udhëheqëse të Këshillit, të ngatrohen dhe të futen qëllimisht edhe çështje tjera të kompetencës përgjithshme të Këshillit. Kam 100 argumente sepse nuk do duhej që çështjet e tilla të futen në agjendën e takimit të parë të Këshillit, sepse nuk janë funksion të zgjedhjes së strukturës së re të Këshillit.
Se i përket arsyeve dhe rrethanave që kanë ndikuar në mos certifikimin apo refuzimin e raportit komisionit përgjithës, edhe aty kemi për të diskutuar shumë, nëse eventualisht kjo pikë kalon, por unë jam i mendimit dhe këta e din shumë mirë, gjithë, edhe në sallë e din shumë mirë, edhe publiku, që takimi i parë i çdo institucioni ka për qëllim zgjedhjen e strukturës udhëheqëse apo të krerëve apo drejtuesve të institucionit. Çështjet e tjera, varësisht prioriteteve dhe urgjencave që i kanë këshillat apo institucionet